Pelle, a janë të mundshme edhe është paralemrimi i kurtit që nuk zhjithët më veriu në dialog. Në, në fakt, nuk e kam lezuar deklaratën e krejë ministrit, mirë po nuk me atësa lezuat, nuk Tore. e aprovajat gjuhë në këtë situatë brishtë sigurisë, një narrativ nflamentore, kërsnuse, ndaj sërve, qëfar do qofshen ata, sepse ka edhe sërbë që nuk janë të involvuar në këtë agendën në buqigjit, por edhe ata sërbë që janë tërsesht duke punuar si pas direktivave dhe orkestrime të Beogradit. Pra ndaj në këtë situatë, besoj që duhet qeci, maturi, dhe unë besoj që Kryeministri vazhdojnë t'i ketë dhe i ka informatat edhe nga AKI-a, edhe nga organe sigurisë, policia, si reagus i pare, u lekës si dhe uraj dhe shpresoj që tjenë gjitha këto kytre kansh i mirë koordinuar në këtë situatë si që thashtë të ndjeshme të sigurisë. Unë nuk mendoj që një duhet të vazhdojmë këtë ciklin e pranimit të kushzime nga Beogradis, gjithet nuk duhet të shtyhen, gjithet duhet të mbahen ashtu si që kërkojmë kushtetuta, sepse rjedhat dhe afatet po ecin dhe ne e kemi obligim kushtetusë, andaj një herë për gjithmonë duhet të shkëputet këtë rejthi vicios i kushzime nga Beogradi. Normalisht, kjo duhet të bëj, bëhet në koordinim më alatët, dhe këtu është e vëndshme nëse Kryeministri Ministri njësët nesër për Washington, besoj është vëndë dhe duhet me që e ka tani një draft të përdicuar Franco-Gjerman, me që e ka një situatë të sërish me të bresht të sigurist të shkaktuar nga Beogradi, me qëllim, a i duhet të ullëtoj sa më shpejt në, shtë, në shtëpin e bardhjo, do më zdo për në shtetë e pashkuarat Amerikës, për koordinim, konsultim, të më tjeshëm dhe për argumentim diplomatik të një rojni më vendimtar, dhe prit, dhe prit, dhe më vendimtar ndaj në, në raport me dialogun e Bruxellit, sepse pa një rojnë amerikanë ne edhim që nuk do ndodhë, nuk do ndodhë asë gjithë do të silin në për tavolina e Bruxellit, rrjet, ashtu, ashtu si që ka ndodhë me liberalizimin dhe nuk do a rrjet, nuk do a rrjet, ashtu që e fetë duhet me të fëtu. Nuk me të jo pritë, po këse kem po në jo, po atë shëtitje në, të, në të, Zotit Kurti të javore. Dhe është insistimi në dë që vjen edhe nga qeveria e Kosovës, kur kanë dë temë teme rëndësi që të diskutojë Uh, andaj është krejt në anën uh, zotësi në qeverisë se si argumenton një vizit uh, potenciale në, në shëbërë. Edhe pse për të koordinuar me shtetet e bashkuar, jo do mos dëshmërisht duhet të otohet në Washington, sepse ne kemi ambasadën këtu, cilët e përfatsojnë drejt për drejt qëndrimin dhe e kemi parë që kur Kryeministri dëshiron të bashkëpunoj dhe të koordinuot me shtetet e bashkurat e Amerikës, nuk e ka fare problemat të, janë shtetet dhe bashkurat që gjithmonja kanë hapër hapë dheren. Dhe kemi pa edhe në herën e fundit me targat, kur ishte mu ndërhyrja e ambasadorit bi, që kreu më shumë punë, nëse mund të thema shtu, se sa vetë telefonata e sekretarit Blinken. Pra, Kryeministër, kur është se nuk ka zgjidhje tjetër dhe nuk mundet me gjithë zgjidhjen vetë, a i din ku me trokit, por unë prapë mendoj se situata është tete brisht dhe nuk ka nevojnë